jam sjellur. Edhe një cik fare. Qa? Edhe një cik. Pa po, kjerë tap në kosit. Pa po, jesë se kjo është në lëngë. A, okej. Sa për këshu. Pa po, pa po, pa. Do për që këllon të përsi. Se u qove, ma? A është me qumës? Qokolata? Qokolata jo. Alora jo. Shtu e zemë. Thank you. Këtë e ti me zorë, po janë. Kusë ka po supën? Ha, gjithë ke për të angërës, ke për të angërën pjasë, asë gjithë s'ka për të hedhë. Shëllë. Qitë dhe anë? Je. Në më të ka shumë të. Duhet të bëjt më shpesh kjo, sepse është të një. E bëj, ta një bëj më shpesh, po. Se plazëm vëtë skushme, a do pushme. Pula. Shë në ke parë jo? Në haja të kapë në kërësumë. Jo, unë një. Se kanë bërë. Së supë, kipje. Se di që shikarëm, ta shkere mos ha. Me e dhjami sigur që atë duhet të tojnë. Vetëm hanë. Ake, ma të kipari. Ma no! Unë me ndojë se kam përrejsh në dojnë gjë, se kur qohën këshu më të kjo këtu, në zërë qohën. E ke nga djeli i paradite se ishte shumë e lotëshme. Në mëllë kur e përbalum ne, Roberti Hiku. Për vetë, sonë do të tekme. Si s'ma bëjnë atë njerë, më rjau? Atë, aha! Vule... Do ashtë? Si s'ma bëjnë atë, aha! Aha! Valjer, ta e? Po, falme. Ullu. Po dhe t'lumë shenë durë të rigjerë sa shfarë supe ke bo. Po të më këtë rullë e pasë të dikë. Marë lugën e pivur? Po, mere shpirë. Jo, ti të asilu, të asilu, të asilu. Mere këtë. Mere këtë. Shumë super. Mamma mia! E do në për ujt? Sa ke ujt? Për njëtër. Dhe të të. Ale që nga vështu që më, ha? Ja, do e frisim, da që i pamara. Baby Gio, po pulla. Po. Yeah? Albano. Porosita. Të lutem jo shumë këtu, ma më thuaj mua. Ok. Ma je pa të qërë. Tafkosi. Po ka? Po jo aty, venis. Please, ullu, ka bëjo. Shumë e lakë. O yje! Që shumë yje ju të grupe tonë? E, po gjërë kështë e qasë. Më shumë i masionë. Po me në kjo, e? Po qamë? Po cime? Një rrë. Këmë në smë. Si fi këtë kjo? Vuh! Qëja? Gjëmë një qip. Dhe ujnë qësë. Ta vjenë një qëndër në e.
Më lëm pulë? Më lëm zonë, pa, pulë. Me zonë se pulë, edhe pulë nga poshtë, po. Me lëmë të gjithin pulë, ka po. Super. Pritim, pëse e da? Po, ra. Kjo është rënisi. Kjo është tjetër për supë. Rënisi, a që e kërë ka, po. Marja, që? Jo, po nuk duha vetëm jetë një ato pjata. A kja to dohë një tatë me kosit. Si, da, s'ka gjë. Ti dhe ma kërë. Jo, po të janë kështu. Para. Unë dhe vetëm specet e karatë, se nuk e hajtë të zanë. Na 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 Mendova, s'ki një kungullë? Kre ka të dhëmë, nga jo, dhe lëmë... A i në ngujë, po! Mora, falbat. Ko është buga, mo? Kori, se këna bërë, kapëtë? A ka marru buga? Tirara! Së këllë, po është. Së që këtë të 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 Kjo është e Nikos. Papu. Dije dhe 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 Kë do t'i është mishë në parë? Së kam urlë mishë më shumë. Shumë pak shumë. Shumë pak shumë. A, se shumë mishë. Pa të kësë. Dërë di pasë. Shumë pak e. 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 Shumë Kjo është e Valerit. Valerit, qa ham t'i shpirë? Jo, fra, ka qenë kërcimtare ajo. Ajo të... Ollë, pa, të me t'i uvali. A, do një uvali? Të ke diksionur të kë sezon... Kam qenë dhe të sezon 7, unë që më blodhen All Stars. Nga gjdo edicion më blodhen 2. Edhe kam qenë dhe unë. A ty kam qenë... Jo, të rëdhjo kam qenë gjithë finalist. Super. Ska marri final, po kam qenë gjithë finalist. Bravo. Jo, dhe ma një mesë ku kam po me më shiku... A ti është këtu është... Se në pas qërë në shumë në se shukon vetën se kam defekte. Dhe nuk është paket. Po, për ku e ke pjatën? Dhe bezdit shumë ajo toka. Normale. Shumë, shumë. Kjo, ku e ke pjatën me... Fej prej, ka me prej unë, mos më prysin të punën. Ska kështu plastika. Qa ke qifra për te? Ajo që ke qifra. Ska do ka plastika. Ma pjeshe kam parë. Lukrat apo vetëm njërën ka? Ajo. Gjete? Mërë një gotë. Dhe kemi pull edhe të ta vatosën e vërë. Po. A ta e një aty? Ti për mërë vërë fakur vërë. Shën vita. Ok. Ose u kapë të këto. Ok. Për e këto. Në kërë e kërë e kërë. Vjanë, se këto nuk kërë se për e mdoj i kërë. Sa në zisë të bërë. Ja, kërë. Së nga të e kërë. E kërë e pikë. Nico, do we?
Në më zdurë. Oke, së gjithë. Kam shumë. Rigelsa, do më shumë? Rigelsa! E ke, ti, Robert, ta më në kosit? Po, duhe, po, po. Jonis, ta më në kosit, e ke atër e ke? Ke dhe pullë në... Jo, e të pullë, ka, s'ka, pa. Bebeja, do më shumë? Pullë e atër... Jo, jo, nuk është pullë, ato. Ti, e do, apo do ashtë këtë? Ka mali në kosit. E shes? Nuk e do. S'ka gjithë. Oke, u, ke laktozës, në regullë. Nuk pestaj. Po, kaj, pjek. Jeni dhe një pjatë veç qilit. Na, kolj, kolj. Po, e ka edhe. Na, të shopu jo. Ti, Gloria, hajde i që pjatë. Pa. E një shumë plodur a shpirt. Poni, poni, në dhe. Shtja të ditejë, se e hanë barën. Qërë? Pa, pa, regu.